Të ndjekur atmosferën para fillimit të finales që do të mbahet në orën 21, tani do shkojmë në një tjetër kënd në kryeqytet, do shkojmë te stadiumi i Real Albania dhe kemi kolegun Ermal Qori, i cili do të na raportojë në lidhje me situatën atje, kanë ardhur tifozët e parë që do të futen në stadium ose jo dhe si janë masat e sigurisë. Ermal, përshëndetje, jemi drejt për së drejti bashk. Si situata atje, kanë ardhur tifozët e parë, siguria, na jep një detajim dhe përshkrim të situatës. Të përshëndes Arber, në fakt janë vetëm pak orë, të cilat janë sigurisht ato të emocionale, pikërisht përpara ndeshjes zyrtare rreth orës 21, ashtu sikurse dhe ju e theksuat, unë jam pranë stadiumit Air Albania në këtë krah ku do të jetë hyrja e personave VIP, të paktën në këtë kënd që unë jam pozicionuar aktualisht, pritet që të jenë në masa të shumta sigurie dhe sigurisht të policisë, të shoqërohen të gjithë personat VIP të rëndësishëm nga bota e sportit, por jo vetëm konkretisht personalitetet e UEFA-s, por edhe të fushave të ndryshme që priten të jenë ditën sot me në stadium. Në këtë krah ku operatorët ndihmon me pamjet, pra në këtë pjesë do bëhet dhe hyrja kryesore e personaliteteve, ku sigurisht nuk mungon perimetri i sigurisë lart të policisë, cilët do të shoqërojnë të gjithë individët. Pra kjo është pamja konkrete që ofrohet pikërisht përballë Akademisë së Arteve dhe hyrjes kryesore të stadiumit Air Albania, këtu ku priten që vetëm pak minuta më pas të fillojnë dhe në fakt deri në këtë moment e ka nisur një pjesë e mbërritjes së tifozëve të dyja skuadrave të Romës dhe Feyenoord, ndërsa kjo është këndi ku pritet që të jenë kryesisht të ftuarit VIP, pra personalitetet të cilët do të ndjekin ditën e sotme ndeshjen në këtë krah pra nga hyrja kryesore e stadiumit Air Albania. Rase ne do të mund t'i referohemi konkretisht edhe me detaje, janë me qindra të ftuar VIP të UEFA-s, ndërsa sigurisht bëhet fjalë që në këtë transmetim, të paktën ditën e sotme që pritet të nisin nga ky moment, pra përpara ndeshjes e deri në përfundim të saj, janë të akredituar me qindra gazetar, konkretisht mbi 300 media, të cilat janë kanë aksesin dhe mundësinë që ditën e sotme të ndjekin live të gjithë këtë ndeshje të rëndësishme, duke dhënë kështu edhe një shfaqje totalisht asaj çka po ndodh ditën e sotme në kryeqytet në Tiranë. Ashtu sikur se e theksova, ne jemi vetëm të pozicionuar në njërin krah, pra hyrjen kryesore të stadiumit Air Albania, këtu ku vetëm pak minuta më pas do të kemi mundësi të ndjekim edhe nëpërmjet pamjeve të drejtë për drejta të gjithë personalitetet, të paktën ata që do të jenë pjesë e ndeshjes ditën e sotme në stadiumin Air Albania. Është ndoshta herët që të mbërrin deri në këtë moment, mirëpo nga moment në moment pritet që ata të në këtë pjesë, pra në këtë kënd hyrës, ku sigurisht është ndër më kryesore, pasi në pjesën e përparme kemi edhe një perimetër të lartë sigurie nga policia. Në fakt e gjithë kjo është thuajse në të gjithë stadiumin e Air Albania, pikërisht për masat e ndërmarra deri në këtë moment, që do të jenë deri në momentin e fundit ku do përfundoj ndesha. Sigurisht e shohim edhe nëpërmjet tabelës, pra është UEFA VIP Lounge Suites, pra në këtë krah do të kemi mundësinë e shoqërimit të gjithë personaliteteve, të cilët i lënë në mënyrë të veçantë ky ambient dhe kjo pjesë, por ajo që ne shohim në këtë moment, ndoshta përballë Akademisë së Arteve, në mundësinë që kemi edhe nga ky kënd, nga ndihma që na jep operatori në këtë moment, është pikërisht masa të shumta sigurie të policisë së shtetit, por sigurisht ka edhe të ndihmës mjekësore, ndërsa ajo që vlen të theksohet, sikurse e thash edhe në momentet pak më parë, të gjithë këto mjete që janë pas me janë konkretisht të mediave kryesore në botë, pra disa ndërmjete kryesore të cilët do të transmetojnë në sinjal të drejtë për drejtë të gjithë ngjarjen që ndodhet në sot në rreth orës 21 në këtë ndeshje finale, dhe sigurisht dhe kjo në një aspekt apo në një tjetër është një PR shumë i mirë, apo në fakt një vëmendje që jepet kryeqytetit shqiptar Tiranës, por edhe i gjithë Shqipërisë, ku aktualisht ka nga gjithë bota pjesëmarrës. Ko, Ermal, me sa shikoj, do të jetë një hyrje dedikuar për VIP-at, apo jo? Po, është një hyrje dedikuar dhe është një hyrje e cila ka një siguri tepër të lartë për faktin e vetëm sepse janë personalitetet ata cilët do të mbërrin nga momenti në moment, por ne kemi theksuar edhe më herë ku bëra raportim nga aeroporti Nën Tereza më herë në fakt, ku kanë qenë me 10 çartera të cilët kanë zbritur në rinas, jo vetëm për sa i përket tifozëve, por sigurisht edhe personaliteteve të ndryshme. Ajo që vlen të theksohet që edhe në ditën e sotme dhe nga fusha të tjera, i referohem këtu politikës, do të ketë personalitete të cilët do ta ndjekin ndeshjen drejt për drejtë në stadium
Stadiumin e Albania, konkretisht edhe kryeminist Rama, i cili në fakt na kanë konfirmuar prezencën e tij ditën e sotme në Stadiumin e Albania. Në fakt do të jenë më mirë tifozët ata që do të jenë ditën e sotme në këtë stadium, sigurisht për skuadrat respektive, por mundësia është dhënë edhe tifozëve të tjerë nga, le të themi, vendet e tjera, jo vetëm të një, pra konkretisht mund të jenë diku rreth 5000 për një skuadër e 5 për skuadrën tjetër, ndërsa mundësia ka edhe për tifozë të tjerë. Pra, sigurisht theksova, kjo është vetëm pjesa hyrëse, pjesa e parë e stadiumit në Albania. Në krahët rreth e përqark stadiumit janë portat hyrëse për të pritur tifozët e secilës skuadre. Në njërin krah, pra në krahun e djathtë të stadiumit është për skuadrën e Feyenoordit, në krahun tjetër është për skuadrën e Romës. Pra janë tifozët që do të jenë pjesë ditën e sotme në këtë ndeshje që do ndjekin live, por nuk është vetëm kjo, në fakt mundësia për ta ndjekur, por edhe në pika të tjera në kryeqytet janë ngritur disa fan zone ku do të ketë konkretisht disa tifozë të skuadrës së Romës dhe të disa tifozë të skuadrës së Feyenoordit, në fakt që do të jenë të pozicionuar në këndë të ndryshme, por do të ketë gjithashtu edhe një kënd tjetër neutral ku do të kenë mundësi që të gjithë persona të tjerë cilët e ndjekin futbollin dhe duan të shijojnë ditën e sotme të paraqiten në vendin, pra në sheshin Skënderbej, pikërisht për ta ndjekur aty të gjithë shfaqjen dhe ndeshjen, le themi, apo emocionet e kësaj super ndeshje ditën e sotme. Lë dhe një pyetje të fundit, pasi do të kemi dhe lidhje të tjera më tej, kemi ndonjë emër të personaliteteve VIP? Kam parë disa futbolistë shumë të njohur, sidomos Francesco Totti i Romës, ndoshta ndonjë këngëtar, ndonjë politikan, kemi ndonjë emër apo nuk dihen? Nga gjithçka që kemi marrë deri në këtë moment nga informacione, bëhet fjalë vetëm për personalitete të cilat janë të ftuar në fakt edhe nga UEFA, ndërsa nuk mund të flasim me emra konkret, sigurisht edhe për të mos gabuar. Qëndrojnë ato që dhe ju përmendët pak më sipër, ndërsa mundësia që ne t'i shohim edhe nëpërmjet të pamjeve live në momentin që ato ngrihen do të jetë e mundur, pasi ne do të pozicionohemi në këtë këngë për t'i suportuar edhe me pamje të drejtpërdrejta gjatë momentit që do të mbërrin në stadium. Megjithse në fakt është pak sa e vështirë, pasi perimetri i sigurisë së policisë është tepër i lartë dhe duhet që her pas here të zhvendosemi për shkak të masave për të ruajtur qetësinë dhe për të patur sa më shumë le të themi siguri rreth e përqark stadiumit, por jo vetëm. Ndër për gjithë informacionin, nëse do kapim ndonjë VIP, mund ta publikojmë, ta nxjerrim, nëse do jetë sidomos VIP ndërkombëtar. Tani do shkojmë dhe do ndjekim përsëri situatën në fanzonën, po do shkojmë te fanzona e italianëve e Romës, ku është në zonën e liçenit artificial dhe kemi kolegen Enxhi Musaj, e cila do të raportojë në lidhje me situatën atje për ta ndjekur dhe për ta përjetuar sadopak. Enxhi, të përshëndes, nuk e di, e kemi gati? Enxhi, të përshëndes, jemi drejt për së drejti. Ndoshta edhe për shkak të zhurmës është pak e vështirë të na dëgjoj. Enxhi, të përshëndes përsëri, jemi drejt për së drejti në studio live në Report Televizion. Si është situata atje? Arbër, të përshëndes, jemi në zonën e liçenit artificial, aty ku janë pozicionuar të gjithë tifozët e Romës dhe sigurisht mendojnë që skuadra e tyre e zemrës, për të cilën kanë ardhur sot dhe po i suportojnë, do të jetë padyshim fituese një ndeshje kaq shumë të rëndësishme, pra finales së Conference League Roma Feyenoord. Ata e kanë nisur, siç mund ta shikoni edhe nga këto pamje të drejtpërdrejta, duke festuar paraprakisht dhe mendojnë që padyshim Roma do të jetë fituese. E ka nisur me këngë, shpeshherë edhe kërcejnë, janë të shumë tifozët të cilët, ndoshta edhe me flamurin e Italisë, her pas here duke duar trokitur, duke brohoritur, bëjnë thirrje që Roma padyshim do të jetë fituese. Ne padyshim, Arber, do kemi mundësi të intervistojmë edhe disa nga sportdashësit, nga tifozët të cilët janë të pranishëm në liçenin. Jam unë. Kishim edhe disa tifozë që thonë Forza Roma. Hello. Hello. You are from Italy? I am from Italy. I am from Bari, but I live in Manchester. You arrived in Albania for the match. Yes, we came to see the match. Who's gonna win today? Roma, come on, man. We got the scarf, we got the t-shirt.
is coming Rome tonight. How do you think the results of the match? 2-0. Double goal for Abram. He's going to win the goal scorer as well. Is the first time in Albania? Yes, the first time in Albania. How do you look the situation, atmosphere, people are friendly or not? We were in Durazzo, we found a really great atmosphere. People were very kind with us. They help us with everything and they give us good suggestions. It's very nice to be here today. Did you come back for vacation holidays, maybe with your family? I am originally from Bari, so I'm just in the other side of the coast. For sure I will come back. The prices in Albania? It's okay, no, it's a good price, good quality. It's cheap, no, it's cheap. It's very cheap, yeah. Okay, thank you. Thank you. Forza Roma! Ta përkthejmë pak për publikun që nuk di anglisht, se ishte e gjitha në anglisht. Ta përkthejmë pak shqip. Po. Arbër djali që intervistuam ishte një italian, por që jeton në fakt në Angli, bën tifo për anglezët. Forza Roma! Falni. Dhe ai do të thonë është era e parë. Forza Roma! Ishte një moment të shumë i këndshëm nga tifozët e Romës dhe ashtu siç po raportonim, djali në fjalë ishte era e parë që vinte në Shqipëri dhe mendonte që rezultati i ndeshjes së sotme Roma Feyenoord do të ishte 2-1 për Feyenoordin dhe çmimet në Shqipëri ishin të lira dhe do të rikthehet padyshim edhe erëve tjera për pushime, pse jo, sepse dhe njerëzit janë shumë të dashur, mikpritës dhe miqësor. Do you speak English? Yes, I do. Okay. You are here from support Roma. Absolutely. We are supporting Roma. Every one of us is supporting Roma. All the people in Rome is supporting Roma. The results of the match today. The result of the match it's difficult. It's difficult. It's really difficult. The art. We don't care. We don't care. We're here. Forza Roma, ma. Grande. He's saying Roma. But we are happy that we're going to be here tonight. Because this is going to be the history of Rome. Come on! Okay. Well, number the results of the match. The match. 2-1, para Roma. 2-1 per Roma. 2-1, para Roma. Tell me, is the first time you have been in Albania or... Sorry? Is the first time you've been in Albania? Yes, it is the first time, yes. Okay. Beautiful country, beautiful people. Organization, zero. Do you come back for vacation? For vacation, I might do, yes. I might Angie, mirë është ta përkthejmë pak edhe për publikun. With my friends and my two sons. Mirë, janë disa tifoz të Romës, të cilët deklarojnë se shpresojnë që ditën e sotme do të fitojnë. Kjo është dhe pankarta që ata kanë marrë me vete. Janë disa italianë në fakt që jetojnë në Britaninë e Madhe dhe po nxjerrin edhe pankartat me atë që është edhe ekipi i tyre. Mirë, edhe do shkojmë përsëri tek ekipi i Feyenoordit te fanzona e tyre. Por qëndrome ne dhe sa po të kesh të reja, kërkojmë me një linjën të futemi përsëri drejt përse drejti. Tani mendim në regjistë do shkojmë të ndjekim edhe atmosferën tek fanzona ekipit të Feyenoordit. Kemi qënë te liqeni artificial, ku kemi ndjekur atmosferën atje, dhe është një fest e vërtet. Kemi qënë dhe në stadiumin Air Albania, gjason me një parti tipik holandez, me të rinjë të cilët pin, alkohol dhe kërsin, kjo që vjen nga situata në fanzonën ekipit të Feyenoordit, e ndjekim disa momente pa koment dhe kthehemi përsëri në studio. Never.
Donbasit, pasi një ekip do duhet Donbasit sërë dhe një ekip do duhet të fitoj, e ndjekim edhe disa sekonda këtë atmosferë të jashtëzakonshme që na vjen në rrugët e kryeqytetit. Festa ka filluar zyrtarisht në kryeqytet. Ne do shkojmë në një tjetër aktivitet që lidhet pikërisht edhe me këtë finale të rëndësishme. Do ndjekim edhe intervistën me ambasadorin e Italisë që ka dhënë për Studio Live në Report Televizion, ku ka folur në lidhje me këtë zhvillim mjaft të rëndësishëm për vendin tonë, duke deklaruar se autoritetet shqiptare kanë marrë masat e duhura, ndërkohë ka thënë ambasadori Buçi